Mirë se ardhët njerës, unë nga Niti, sotin a këthy me vidjen e rodhës, me lojën rrenç, një lojë që zëllën kur nuk dollën kërkesat, për me lu ma shumë edhe me bo video 3, a këthy më zbashku me Kushën. Për shëndetje! Edhe sot këna mjë tregu diçka të cëllën ka doll në update-in e fundit, në update-in cëllën e këna bo video, ku jo këna tregu që ka doll ta lisa, dhe më në tashmënu me shtu lisa ku dhe që na dojna, po një diçka që s'ja kom tregu në qatë video që është këgjë e rëndësishme që ka doll në atë update, kom vendos që mja tregu në këtë video. Arsio pëse s'ja kom tregu atër është thjesht kom harru gjatë videos me po që të sen, edhe mja tregu juve, kështu që që kja u bo arsye që me bëjna edhe një video me rrenqe. Në rrasë se keni qef me bo edhe video tjera, ku e more ku shito, a, po që është jisë update-i. Pas në arru krejt që ko kjo luj lëpot. Dhe me dhënë, që përse keni qef me bo edhe video tjera, ose me rinis një loj miniserie, ku këshëm zhvillu në loj qytet, ose diçka ndryshme, atër bëjnë një video në like, edhe lejnë një koment që jeni të interesum. Kush, hajde me mu, tregoj Ma, ta prishë rrugën qëte. Ma bre, ma mësma më shbira bashk në hymje, mos e mesin dëgët. Dëgët mesin kush. Kejt qështë, kejt grupa, ako me ta bo. Këshyre djelin granet po fartë, vish këshyre njerë. Ka djeli, okej, djeli shumë bugre, pas kam bo. Qështë ako me ti lejnë grupa, hajde. Vazhdojna, mi boni do me dojnë grupat, sigur ato grupat e urithau që i lojnë në për venin ndryshme. Po shkojnë atë Hardware Story, për juve që se njini ka të Falkush? Me po në herë qasësh ne? Po më qyshtja plat, bile s'ka shumë para njove këm po. A, nice. Po shkojnë atë Hardware Story që është dyqan për me ble mjetët ndryshme për këtë loj. E ato, qa këna me ble është një mjetë i liqë që s'ja këm të regu kur që është shumë i nevejshëm këtë loj. Se, qatë cen qa këna me ble, këna me përdor për me kry qatë gardhin që e pot ma herët që kej pa përfundum të oborri. Kështë që tash po shkojnë atë Hardware Story që është të. Shumë cute qytete, shumë i bukur. Kjo qytet zare që e kam bo, kjo gjamire kam bo, po mu nuk më pëlqen që nuk e kan aktivizu komplet, me bo shambull ma funksional, me post market e gjona tjera, që nështë e shtojnë update-a të rovë. Te shohë ma është që të qaja që pe lypëm, në foqët por nuk pëvrehet, a jo po që kua kjo lock trailer, që kja është një diçka që s'ja kum tregu kur deri sa në vidja. E regla një që kja smile trailer? Po, ku është ajo small trailer. Jo, u kon, e kena post të zdi sajrë, po ma shumë i kena përdur të të maldin, edhe këtu tjera, po dhe kjo u kon, small u kon. Ma t'ju kon, po se kena lullojnë shumë që ta dhe e ka arru, që kjo është seni i ri që ka dollë në këtë loj. Qka bën kjem? Bost emri dhe englisht e guptut, kjo është për me palu dru. Dhe me dhone, e kini po që shumë her dru të vynë te për në këtë loj, edhe vynë sasi e modhe. Po me i palun që ato që e përmeni kusha që ke trailer i vogël, ku konë gjithë zare. Kjo e ka mënyrën e palimit pak ma special, ekstra të lejan me i palu mirë. Po, alo se këm provu kur drejt ju tregoj, vishë e këm po kështu në trailer. Automatika? Hajde, po mdo këtë automatik i merë drut, po të shumë, alo se këm provu kur. Mere kush me të zë? Me shka? Ose të zë me që konë. Okej, e ka për kusha, që më për ypi për mas, e cëti që në atjetë o burri. Që më për rici të. Definitivisht kjo është një pej loja ma fenomenale që egzistojnë. Nave që e këna nxjerë rënyrën se e këna lu ekstrem shumë, po kur do që të ka update unë me qef ka me lu gjithë, se është loja e poster, nuk ka komplikime, nuk ka gjona te prica, e që ajon pëlqen shumë të kjo loj. Por nuk e di so kreatorët jenë të punu që me s'jil gjona treja, mojt kush. Êshtë puna të budgetin ashtë ta granet. O, po më besoj që ka po sukses. Sukses, papa, du t'me marrë rëga ata. Rëga, po, op, qa është kjo, kështë e këtë gjarë për në tokë, vazhda, vazhda. Qa këtë që? Vazhda, vazhda, drurë. Mu do kështë e këtë gjarë për në tash kur kanë shtu gjarë për na. Veq vazhda drejtë dhe normal du t'na me gjithë dikon një pëllë. A që ka në djothë që të, nalë. Kështë këta në djothë ka dole, vëzit. Në djothë. Edhe pak, i në rendë por që mës t'i prejna drutë që vrejem. Qështë të nalë. Ok, kush vëzitin e ki perfekt, seriosisht. Shumë seriosisht vëzitin. Nalë, që të? Po, seriosisht vëzitin e ke për me tromë sysh që që mirë. Qëtë, ta shpe prejna që ta dru, që shukon me prej më rë burë. As suhon automatika, as puna lejka jashtë të burë, ta qa puna. Nashtë asë në lenë që të. Ose se gena të blejmë kush, a dhu. Qa mëre? U dosh me blej, së po të më patos bënë. Ka mundësi. Jes, në lenë që të sigur. Ate shkojmë bro të burri.
Pe vëzën e tashtë se e kërë amësysh. Ok, e visht, unë e hypa për kusha. O kusha, për mblem e hyp në pasajer për shofer. Bre, thash as për dhe skerri, unë pas na hyp pasajer. Po shkojmë për provojmë tjetër kona a prej e në drut, po... Pa, aloj me sa, mnoj në menë gjithë kon ka, po me prej drut. Qa vëzitja jam kush, të në menole. A ma mirë, së nalëm, sa që... Ka atja mas shpis, na ikon. Po shkojmë njerë në bar, drejt që fësë zbën, garantë se kena të blej me së fotën. Në shta dhe këto drut të unë amë... Po po, duhet me blej, po po, duhet, në që shë di, duhet. Okej, këto po pa mi prej. A ma na nuk i prej në atunat. 100%. Hajde, edhe me kërë të shiknej, hajde shiknej. A dhe vishë të provojnë atë. Dhe prej ato këtë najnjo që atë e gjej për prej. A po neve a na vinë shora? Mira. E pas kina. Shora? A na vinë shora direkt, miqit. Hajde njerë këtoj. Tash, e prejnë atë drut që do e në lëks. Po, tash. Putin që e vishë e prej i, direkt i qatë. 36 cëu pa pinzaj ka qështë. A din so, a din so shumë dhe atje është tam kjo punën. Na tu i pa lutu, munu mi sil, i nxajke dës i nxajke. A dhe vazhdo shiknej i prej dhe drut tjerë se shiknej. Ja, është e mirë granet për këta që anisin fillem të ljoje, sa veden. Me blek këta, oso kushtoj kja? Valoj, vesh traj e shoj në redjus, se nësë se kom shyr. A dhe zdi so kena pore, pas kena pore, 7000 kena. Vazhdo edhe ma shumë se qëtë s'pëdu me prej, pëdu pak ma larë që atjerë. Pi bojna 36 tëpa, tani e morëm shorën, edhe kena me kry qatë pjesë bardit. Edhe du t'mi këshyrë pak kofsh, se nuk e din që t'sejva i kina këshyrë e shkofsh. O, shfar lisi, ma mësi prej shta troshtit kusht, e ka kanë special. Shfar lisi, fenomenal ka kanë. Pe prej na qëto. Okej, më nëmi prej kështu ju shumë shpesh. A, në mes për bëjka qëto. Qe qëto për bëjnë, që ato zbuni. Pallaj shta se kena. Kjo, ka pati qka fenomenale. Po, kena pos shumë nevoj për që mjetë. Afroje që knej, se i prej edhe qëto një, 2, 3. Meri edhe që ato që i lash. Tebe brejna që to, mas i përbajka. So na jep kjo një 5 cupa, po. Edhe qëto e brejna. O, loja ma e bugur më bët. Shom është loja mirë. Shom bra është. Mirë. Ajde se bëllve sa janë, vish afroje kjerë në mësh. So cupa i ke bërë i qëtash? Shkërë qëri kësh, pak, kësha thonë. Ajë që shkojnë abash, më qenë me kërë, tani shkojnë ati. A kanë... Sa i këna bo? Qëta që në 90, 20... E sa e me qëto gotë e krina. Usa letë kështo asa punën e këna bo atër. Për ata që kanë qyrë, ata e dinë mas mirëti. Si da mës ju që në këni përsel kur besha live streama, ta më në këni po punën e zërsh me që shu shku. Se më video në i herë edhe i këna kalu këto pjesë. Masi kena kalu, për i kena prej për lume. Edhe Gjosh, prej edhe njo, edhe 5. Prej, prej. Se s'fej di cilën e ta një më s'pum... Bërtet! Po, qes për i punë e ta në oli rogën. Vesh dy copa na jepi shka. Hajde shka. Okej, 3, mira. Shka që dolin bal. E më shumë dru krejt, do vesh edhe koha ka gja. Shok fart, granet. I marëm 2 kjerë, është 2... Hep, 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 më zetë qana te koft. Edhe më sara dhët me marrë një shorë, benzin kena që të. Një shorë të rejë dhët me marrë, jasë një vjetër. Nalë të kësej shtë. Wow, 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 wow. E ha, pas ta është kalu kuna. Gjendja ju stabile në fermë. Pas kena dera që ka njep shpirt, ushim dhët shumë shpejt me shpërndo për me sojna. Po blokan ka pak loja këtët. Dhët me blej një herë që të. Okej, na shku në 200 dolare. A më prit që të ame shku atje? Jojo, që të prit, është bashkojna. Uj pas kanë. Vesh të shpërndoj edhe ujim për mes ju sojna. Për ju e që se dini nëse se gëni për qëllë lojen. Për mes që ty me mëna me shpërndoj ushimin të kej qëtu vendet që janë për ushimore. Mëna me shpërndoj në mjërë automatike. Po në fillim kër janë njës lojes dësh me jep me thos vedëm më thonë. Këta janë dera që kanë dek. Kanë gurd. Ja kanë cof. Kanë cof masakësish se janë mejt pa blok. Po, s'ko lidhe se kena shëm, kështu që edhe këta i je, kom i shojnë a i shesëm, kur dhe që t'kena ko. E që të për është qem, dhe me thonë, pa i morë komt, problem është... Problem është, janë gjona që kushtojnë, prit, lem t'hypi shtë për mi gardë të kuajt, qyria ka në shëm. A prajo pa gardë, të kuajt. Qa është, që që përdorëm kjerë nga me qëm, vop, pa hina direkt. E shohë ma ka në shëm kuajt, as një.
Okej, okay, jam busha ushqem. Edhe uj pasta në shqeqer. Tash vazhdojna. Edhe përdojnë. Hej, që e patë blo një update me kuaj. Vesht hidi i këshyri edhe këto kofshë i kam këto me kuaj, diçka. I kam bo femër moshkull ndër. Po, e kam bo femër moshkull edhe mërën mushtu. Përveç asaj na edhe të përmirësimet vogla. Që tu nuk pasta ushqem. Kështu që të shohëm qka problemi. Pse nuk pe kopja, normalisht dosh me kop. Të shpërndojnë edhe njëherë. Kërë, ta shbos që soj, këti të zonë aku e kop e gjelë për ta e shpërndojnë ushimin. E këtu nuk pe kapka, të qaja që e qyra për s'ko lidhë, se mërën e kanë derën qelë mërën me dojnë me hongër ushim tjetër kën. Smesin keq. Ku shkojnë atë vendi ku në të vindë rrugë, të gordin. Edhe një shorra e gjithë. Vizita apo vizite? Jo, vëlla, që në shorra në vindë. Më nëme gjithë shorra. Ajde, antje në drejtë, vazhdo. A që të shorra në zonë? Majta, ja, ja, ka majta, atë të veni ku i kena lonë kitë senet. Normal që të i dosh me konë, po që kja depo të cullë në kena. Edhe këtu kena shorë moderne, edhe shorë pak ma jo moderne. A që kena dyja? Dyja, dy përmenon moderna? Po, da. Po merë edhe që tos. Nashta është edhe një. Nashta të tërkojnë, se kena ble ka një dhe. E marëm shorën, peshe një që ka paketu komplet, veç me marë me veti. Mirë shëm, edhe këtu i kena ble që s'tlypin shumë punë, shtu që s'po merë me to. Hajde gush! Zdi, ola shtu ble që kena merë, ma të me to granit. S'ka lidi, se veç e mushin plet, veç të pullat i këshyri. Se këtu janë pak ma problem bojnë to. Okej, okay. Pullat, ushimin, ganam zerra, kam po. Ja u musha ushimin, uj pas ka njerë për njerë. Po për gjithë dhe rast për marrë këtë kovërn edhe për ja u mushi prapë. Hajde lë shojna. Sa mës po banë? Nuk po banë t'i shka, asë mës po banë. A, prejtë, se vëqë du t'me qitë prapë, që o mësh, ta shë silëm. E në gjirë rëmujen. Shka mësh e te i pari, hajde prapë këtë? Se du t'dy herë me shku, ta jo në herë në dy shkaj. Njëjtë dhe në kohë edhe pja u tregojna këtë senin e ri që ka dollë dhe më mjetin e ri që... Kë e kamre me nga mush? Qërat janë tjetër nëmë. Edhe pja u tregojna këtë mjetin e ri që nda një mënë për mi marë drut edhe i krytëm këtë punë të fermë. Shtu shë, jeni të e ditë që shë gjendja komplet fermë. Së shë këna lu prej herës të punë, gati hecë këna lu, së s'ka pos në update. Shë kush, arë e sojere e kopirëne, e silëm. Edhe vjen deri nalt. E morëm, kjo i ka 7 litra i nxanë. Qëto 7 litra i derdhëm këtë. Edhe qenë kosa dush, njerë për njerë, pullat vësaj janë mirë. Dishka që amonë... Para me në me bo shqiptarit që t'lëj. Kishëm thonë, ku i ka shku menja shqiptarit me bo bunarë. Jo, la ba shqiptarit i shka menja. Po që aja dhe, a veden na këto e livdu shqiptarit. Shëmi shkon interesant me bo që t'lëj, me nëj map t'inspirum prej, qështu me lanë nëj katunit të Sovës. Edhe pse sa shë askja për shambull sa shë dalën shumë me ra qysh është Kosova, qysh është qysh do këtë shambull katunë të Kosovë, pa mirë i shkon në dhe desene me konë të amën të inspiru me direkt shambull stili i shpia o me konë ma si në Kosovë. Pa a i stenë më do kërë kështë që nësë lavë me në menu në këtë gatë. A më janis? Okej, okay, veç pak të njerë dhëtë me mush me benzin. Okej, okay, ka ka pilat, mos apo kuptaj. Pa dhe kja është të... Veç pak. Mirë, e lojna që të. Edhe që të dyshe ku në qesën për me ru lojën. Dhe ma nësën plej që të loja ruhët. Që që perujna mas i prejtëm të punë. Kena mi prej drut, drut që i prejna, kusha të dhja ka dhe mi prej drut. Drut që i prejna, kthehen në prej drunit që është në qëtë formë, kthehet në drosat i përdorëm për me kry duatën. Përpunohet këtë, e marëm dy copa, i qesëm të gardi. Me 4 copa kryet një copë gardi, një pjesë gardi, si më thonë. Ok, i qesëm këto, unë jam të përdojrë këto klasikën, pushave përdojrë ato modernën, ajo i kryen shumë ma shpejt. Po me që dhe kushtan ma shumë. Kushtan ma shumë, po. Ok, që ke dënë më kryet. A me vazhdo mi qitë të? Papa, veç vazhda që te që kusha e kryti një alë në gjyrë në ashtë të gjejnë a dukën. Po kena që atë janë dhe po mda këtë në gjyrë. 736 druna, po mundësi për nga delgan për krejt, për që të zonë, pa? Besaj po. A e ti më ledhe që të? Logaritet 2 t'i qetë. 2 një dru. Po, po di.
Ashta, dalë, dalë. Dalë, dalë. Që dalë të pranë. Më i shpresa që po me dollë, po në pozitiv. Okej. Edhe shtë një, që kjo pi krynë, 2 a 3 dhe isa me krynë kjo njo. Okej. Bru, jam të vëndë në stop kush. Unë vrapim të letë jam të bënë në step. Shka gjena një gjyrë dikon, një gjyrë kaftë me pa gjithë një shkonë super. Apo lëdhësh? Ja, ja, te. Apo lëdhësh botin? Okej, okay, ti marrë qëtë. Shka pak vrapim të letë, shka. Ti qesëm gordin qëtë, qëtë, qëtë. Ka daldole e kryna që garës nga ka met pa kry që zdi sotë. Shumë ku e gotë që e këna njës dhe i qëtë e se këna kry. Për çka i qyri për qatë njyrë shpejt. Në ashtë ta bëgjeni o të kaft. Ose nëse zgjena të kaft në ashtë ta dhe të bordi këshë mbo njerë për njerë. Njyra që e mojnë me një në konë që të dikon para në i shpis. Ndë këtë i kina lënë të depo. Depo mërë e asë patë në depo, a? Edhe në depo mërët me pos. Në depo sigur të kovësh. Qa këto janë. Okej, okay, shkja e kaft për do, këtë një zë U bo ura njo e ditës, o ka do me ndryshu kohar, për mdo këtë mja njës një shi. O, dheri sa bja njës shi, unë anashta e kryna në gjyrosjen. Ku, shire që në gjyrë, për mdo këtë adekuatë është? Adekuatë e për dhëtë? Po, pa, mirë, mirë. Ok, të lojna pak në gjyrën, se pusha si pas ka kry gordën. Nej, të bojna pak ura pëm. Mirë, edhe kja, edhe kja. Prega ma kam nevoj me orë mosha dje? Po. Okej, okay, kusha përgat që ka nevoj, kështë që shkojna. Po, edhe i këllyna. Dalin, dalin. Për pak na dalin. Ka, ka dru më sajtë, se i gjitha të dru tjera që të shikin alon. Mire, ta shveç me marrë qatë në gjyrë për në gjyru si krejtë dhe po shkojna të pjesa tjetër. Okej, okay. Pam, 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 pëse më s'pon bën qëta? S'pon len, okej. Okay. Në ashta qaj lisi që ka ofër. Mirë. Mirë, edhe që ta mundësisht. Oh. Okej. Okay. Të më ledhe që ato dru, meri me veti. A kej dru të i kena argju, a? Shre. Po. Pila është të është të dru. Pre ta më i qeshtë të, jës për të lejka. Hajde, hajde edhe kënej e kryna gordin. Hajde se e prejmë në i lisë që të, se në ashta s'ko në vëjshëm. Për vesh t'i qas pa isë, ja, po... Dy i kryva, dy copa i kena edhe... Po s'pas ka në kë gardë ka ka... Zdi sa është i rëndësishëm kë gardë me kry... Se s'po mdogët që e kena bo bashmiru, do është me vona është ta pak ma largë... Zdi që atëm për që t'pjesme... Ato vesh e kena alon të përkashëm është... Vesh ajtë si ishde u konë kja ma shumë, së sa... S'po din, është edhe me kry si shkonga... Ose adi qka, vesh dhejte shky lisi pe kryna... Te shky lisi i porë... Se këto tjera s'po m'pëlqen, t'ardhmen e rregullojnë ndryshe. E bojna që të pjesën e shpis, me shku gordi si për mbropa shpisa, diçka që është. E nështa për që të na dollin që ata dru që i patën, ose se shpejt e prejmë një dy lisa dhe... Ja, besoj dollin. Këtu të shpia gotë. Hajtë që përvi. Ski nevoj nështa heshtja, kena dhe dy copa. Prejt vesh pak të kallë dhej. Hajtë që i mora, ashtu që. I krytu. Ski nevoj mi mora. E që ata një gjyrë? Mare gjyrën. Okej. Okay. Ajde me i palu sene, t'i lojna t'palu mbe tane këto që a i kena përdojnë mjetët. T'i parkojna pak sene një ku e lashmër e një gjyrën, s'kes për në kujtot. I ku në në shohë. Shtek e lanë, shtek të anë, të anë. Po dhe në shta e kumë pru këta. Po, qëre kja, ja, tri copa i kosë kanë me në dollë, për njës në delë në vëllë. I këtu janë, vet, jo ma shumë. Okej. Okay. Edhe një po me pa në gjyrë, në ashta kanë qëtë në gjyrë atje, për në ashta vëskam. Shtë kush, shisha këna me bota, shëtë në gjyrë, të e loqë të vesh për shafë. Edhe, tash, ku me e qu me parku që pjesën e mrapme, për druqë e kena. Me qu dikon ku nuk bjam fort fort në syri. Po e pas këna venë në adekuat me hypë që të nalë, vesh, s'dia mëj. Kush të shorët më starojnë a mi këthy atje ku i mërëm. Okej. Okay. Pa që këtë traktar ka me i të keqë të. Po bre. Po
pazara me shku mrapa në për loja. Edhe në realitet do t'i vish. Si do mes edhe në loja. Hajde vish drejt. Matt Carry kush, respekt ha. Meta. Qështë? Okej, më bëgët. What? A fetë për banë ha. Hajde rakon kush. Vesh në sërkam. Hajde më ishti me shti që atje. Sa renis, mësaj. Opa, perfekt! A di qka pelshej që ato që ato mira. Që ato kuaj që ato letërren. A kom qu, po. Që që? Elshova mu kap vet! Për të rrë kap den? Hajde rakom mës. Besaj ishki me mnimu me isen. Perfekt, mira, mira, mira. Mira, qërë që ato, mira. Elshova, mira, hajtë. Po një mam tash me dollë, lesë dule. Edhe qëto tjetërën me marë. Që këshri i s'ket nga vytë, për nështë anë allët. Ok, edhe këto të qysh me hypë. Wow, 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 wow! Qa bakush. Qa bana mërë, vla. Shme keme që traktori, shta. Ku me lanë shto granet? E që do t'mallë dhe na, zdiri shefe dikun se shëmpë në zanë pomja. Pe që atje të shpi, atje të fusha dikun. Okej, qëta është, dhe që le t'yp që atë, së kajnë. Okej, perfekt. Të, unë po shkaj bëllë mirë drejt, po drejt s'po banë. Ate kush rakëm, po rakëm let, me traktor. Ose ati qka, pelëshaj qëtë edhe. Perfekt, jena. GG, mira, është mira më sajt e heq. Okej, veç pishaj edhe këtu të veni vet. Edhe kam një depe, bojna me shku kua shpejt. Dhe me më pelojna kua me kalu shpejt, kom mundësi që nolë të shio. Okej, qëto pelojna që të. Që është të pëmëntume që me dalu ma mirë. Me ti cak cëla cëla, ku dojna me morë. Që është të. Benzinën e lojna që të. Edhe që to më në me shtrej që të që me bo një gjumë për më rujt loja. Mirë. Okej. Hajde kush. Hëp. Po më doka të gina lojnë. Dyra për më shelë? Jo, lej shelë. Shatën kush i lojnë. Me hi flat, a? Po, mu ajdo së atë. Së qa s'ko. Flat ditë, man. Qa s'ko atë. Gordin e krytëm, mjetin e ri e pot. Edhe që ke. Kjo kësa i përket video studit, po një dishka që që mëse dani me njës na dishka të re mënë me njës. Spesoj që bojna shumë shumë video, për mënë me njës në laj pune të re me nëj save tjetër ku e kena nashta një boss tjetër, jo këto. Tu kena punu shumë mirë me nëj, po të shumë mësë podel nëj update interesant që në lejan me kriju dhe gjona tjera mrena kësoj logjës tonë. Të vini të vesh një veni miru bo, që i kohës të në senet që dhëtë me i pos, edhe ta shprejse me dollë diçka tjetër, nështë ta del në i kohë fshere, nështë ta del në i mjetë i ri që me përdur, edhe mjallë të regu juve në video të rrodhës. Shimit zinë rrodhës, tëng tëng! Bye bye!